Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Parlamenti dhe zyrtarisht me 16 shkurt u shpërnda me çka u hap edhe rruga ligjore për shpalljen zyrtare të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 12 prillit. Kjo përbërje që nga ardhja e deri në seancën e fundit u karakterizua me më ndryshe nga përbërjet tjera. Në periudhën e funksionimit të kësaj përbërje, u morën shumë vendime të vlerësuara si të guximshme dhe pse jo edhe historike për të ardhmen e vendit. Para së gjithash, kjo ka të bëjë me ndryshimin e emrit të vendit, ndryshimet kushtetuese dhe arritjes së marrëveshjes së Prespës, me çka u zgjodh kontesti 3 dekadash me fqinjën jugor greqin. Jo më pak të rëndësishme kanë qenë edhe miratimi një sër ligje që kanë të bëjnë me të ardhmen e sigurt evropiane të vendit. Por, nuk kanë munguar edhe vlerësimet për anashkalimin e miratimit të një pako të ligjeve për të cilat në veçanti opozita akuzon shumicën parlamentare. Për të diskutuar rreth përbërjes së fundit të këtij kuvendit të Republikës së Maqedonisë Veriore, sonte në panelin e argumentit kemi të ftuar kryetarin e parlamentit, zotit Talat Xhaferi. Zotit Talat, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjej. Zoti Talat, edhe dy ditë pas seancës së fundit, ku u bë shpërndarja e parlamentit aktual dhe miratimit të ligjit të shumë mirëpritur për prokurinë publike, a qëndroni ende në vlerësimet të cilat i dhatë në këtë seancë? Pa gjithësi se qëndrojnë bas çdo vlerësimi tim që e kam bërë, bas çdo vendimi dhe konkludimi që kam dhënë në mandatin që u përmbyll me 16 shkurt, kështu që nuk kam dilema për punën dhe për atë që kam thënë dhe që kam bë, kështu që s'ka arsye për me reteru nga asnjë prej qëndrimeve të mia. Zoti Talat, VMR-ja opozitare edhe më tej vazhdon me kontestimin e miratimit të ligjit, duke vlerësuar gjithnjë se nuk është respektuar procedura parlamentare. Nëse ka vlerësim ose mendim që nuk është respektu procedura parlamentare, asnjë nga subjektet politike nuk janë kompetent për dhënë atë vlerësim, kanë të drejtën e mundësisë që të nisim apo iniciativë para gjyqit kushtetues, të vetmi të organ kushtetues në Republikën e Maqedonisë së Veriut, i cili ka të drejtën dhe kompetencën kushtetuese të bën vlerësimin e vendimeve të institucioneve përkatëse, përfshi edhe vendimet e parlamentit si dhe procedurat përkatëse. Kështu që janë të lirë që këtë nisën të bëjnë para organit përkatës dhe besoj që nuk ka kurfar argumenti që kjo çështje të pezullohet gjithsesi të kontestohet për faktin që procedurat janë respektuar deri në fund. Zotitala, gjithnjë si pas burimeve të vëmëronës, kjo ekip ka angazhuar edhe ekspertë si thonë të çështjeve juridike dhe njohës të mirë të punimeve të parlamentit, ku do të analizohet në veçanti pjesa finale e votimit të ligjit për prokurorinë publike, dhe që më pas, në bazë të këtyre rezultateve, ata të ngrenë edhe iniciativë të ligjit në fjalë para gjykatës kushtetuese. Zoti Xhaferi, do të mbrohene? Po unë nuk kam arsye për çka të mbrohet dhe prej kujt të mbrohem. Procedurat janë të qarta, evidencat janë të qarta, materialet e parlamentit për pos ekspertve dhe ekspertizës mund të shërben edhe si çështje trajtimit akademik për hulumtime akademike të procedurave parlamentare dhe punës së parlamentit, kështu që gjithkush që ka nevoj për dokumentacion të përkatës, për të dhëna përkatëse, parlamenti ka të arkivuar të gjitha punët që i bën brenda institucionit, kështu që nuk ka kurfar kontekst në atë problem dhe nuk ka kurfar arsye të ndjehem i thirrur për të mbrojt nga diçka në veçanti nga subjektet politike që zaten mbi 10 vite kanë udhëheq atë institucion, kështu që unë nuk kam kurfar dileme për punën time, kush ka dilema është i lirë që të vepron, që të ngrit iniciativa, janë të drejtat e tyre. Zoti Talat, këto ditë nuk kanë munguar edhe sharimet edhe nga ana e juaj dhe ato zyrtare, po a mund edhe një herë në kuadër të panelit të sonë të nëpi se pse u anullua votimi i parë dhe kaluat në të dytë? Shqipni, kur pregaditen seancët e tila, në veçati seancët kur që kanë nevoj të votimit të dyfisht, sigurohet që deputetet të jenë brenda,
siç edhe kam bë, dhe me të hirë në parlament, në gjithësisht në salë plenare, kam konstatuar dhe nga i raportimi i kryetarëve të grupeve parlamentare, në veçantë të shumicës, kam konstatuar se në salë janë 80 deputet që janë të gatshëm dhe kanë shprehur vullnet që të mbështesin ligjin në fjalë, dhe jashtë atij numri ka edhe numër konsiderueshëm të deputetëve opozitar, gjithsesi të vëmëra do përmendes që paraprakisht ishin deklaruar që nuk mbështesin atë projekt ligj. Në momentin kur thiri, duke lexuar tekstin oficial, në monitor janë paraqitur për ndërhyrje procedurale dy deputet, duke lexuar nuk kam mund të shoh që ka edhe të paraqitur. Për faktin që debati kishte mbaruar një ditë para, po ishte vetëm votimi. Kam shkuar drejt për drejt në aktin e votimit. Deputetët gjatë thirrjes time për votim reagojnë se instrumentet, gjithsesi teknika, nuk reagon në sustat në të cilat ata i shtypin dhe nuk ju del në monitorin që e kanë para tyre sinjali që ata kanë votuar, në fakt janë të vullnetit, janë prezent dhe kanë vullnetin për mbështetje. Në atë situatë kur ka thirrje për nevojën se dikush nuk i është mundësuar të reagon gjithsesi të voton dhe shpreh drejt për drejt aty se ka vullnet për të votuar, por nuk i është mundësuar në sistem, unë kam obligim institucional që të verifikoj vullnetin e atij që reagon ndaj vullnetit të vet. Nga teknikët u konstatua se disa prej deputetëve nuk i kanë vënë kartelat në vend të vetë si duhet, dhe për atë arsye sistemi nuk i ka regjistru, dhe prandaj pa konstatu se cili është rezultati përfundimtar dhe pa konstatu se është miratu apo nuk është miratu ligji, unë e anuloj votimin që është e drejta ime si kryetar parlamenti, o angazhoj teknikët që të konstatojnë ngecjet në sistem, verifikohet që ka problem, dhe shkoj në rivotim. Në rivotim, gjithsesi në votimin e përsëritur, nga shprehja e vullnetit në monitorin para prag dhe në kompjuter del që kanë votuar 80 deputet për dhe 6 kundër, që sipas rezultatit me 80 deputet plotësohet kushti 2/3 të votave për që të mundet të kalon ligji dhe pas asaj konstatoj që ligji është miratu. Kjo është çështja e procedurave, është çështja e dëshirave, vlerësimeve të deputetëve, është çështje tjetër. Kalat, a ka qenë situata e tensionuar, e elektrizuar gjatë kësaj seance, për dallim nga të tjera? Po shifrisht tash ato reagime në sallu nuk i vlerësoj si të tensionuara, janë reagime të deputetëve që në suazët asaj, çka kemi kalu në 3 vite tjera, është popullor që thonë, lule kundrejt shumë situatave tjera që kemi pas parlament, kështu që mund nuk ka shqetësuar çështje. Unë përderisa sjellja e deputetëve nuk te kalon normën e përshkruar në rregullore, a për mbarvajtjen e punës brenda sallës dhe brenda parlamentit, është përgjegjësia ime ekskluzive si kryetar parlamenti dhe unë jam i obliguar nëse ka nevojë që të vihet rend në sallë, të vihet rend në sallë. Ai rend mund të vihet me dhënje pauze nëse nuk është rast më i rand i sjelljeve, ose nëse janë rastet më të randa ku duhet ndërhyje sigurimi, unë jam kompetenti që siguroj që punëtorët e sigurimit brendshëm të intervenojnë dhe të marrin masë. Për atë punë nuk ka pas kurfar nevoje dhe unë mendoj që seanca ka qenë në nivelin e normales të ecurisë së punës një parlamenti kundrejt qëndrimeve opozit shumic, kështu që kam baru mënyrën më të mirë të mundshme. Zoti Talat, përveç kësaj akuze për votimin e seancës së fundit të ligjit për prokurori publike, gjithnjësi pas opozitës, jeni akuzuar apo ka pas zëra dhe për shtyrjen si pas tyre gjithë të panevojshme të punimeve të parlamentit për 4 ditë. Bëhet fjalë për datën 12 shkurt dhe 16 shkurt. Edhe pse ju dhasë sharime që keni kërkuar edhe interpretim nga KSZ-ja? Për kundrazi, unë nuk kam humbë kohë për asë një ditë pune, për faktin që unë si kryetar parlament kam qenë vend pune, kam komunikuar me grupet parlamentare,
grupet parlamentare kanë kërku sqarime shtes nga subjektet politike të vete për qëndrimet për ligjet caktume dhe kanë kërku ko shtes për konvokim të seancave. Për faktin që disa seance kanë qenë në rjet, për mos me përcaktu unë prioritetet e projekt ligjeve që kanë erdhë prej qeverie dhe prej deputetve, kam kërku nga grupet parlamentare që të prononcojnë cilët prioritete dhe cilët seanca i kanë në prioritet konform projekteve ligjore që kanë mendu se duhet me kalu. Dhe përderisa ata nuk japin prioritetin, unë nuk kom reziku që të filloj seancën, nëse thiri seancën në ora 11, të vinë 120 deputet në parlament, mos ketë mundësi edhe parakushte për të mbajtë seanca, edhe në fund, deputetet që janë nënshkru në listat e prezencës për seancën që unë e konvokoj, duhet morin hargjime rrugë. Për atë arsye, për të mbajtë llogari për gjithçka, se nuk është puna vetëm ajo që duket në sallë që çka punohet, sekretari i parlamentit mbajnë llogari edhe për çështje tjera, për mbarvajtjen e punës dhe funksionimit të parlamentit. Nuk është vetëm çështje e konvokimit të seancave dhe mbarvajtjes punës së seancave. Për atë arsye, në sistemin tonë, unë jam sekretar parlamentit, nuk jam speaker. Nuk jam vetëm folës aty që e drejtoj. Jam udhëheqës, jam menaxhues i atij institucioni. Dhe për atë arsye ka shumë sende tjera për cilët unë duhet mbaj llogari për skaja saj që ka duket në drejt për drejt në ekran për mbajtjen e punës parlamentit. Kështu që për ato çështje unë besoj që do të keni mundësi në debatet e radhës që do bëni, qoftë me koordinatorët, qoftë me deputetët e grupeve parlamentare, do mund të punti shtjelloni dhe ato më saktësisht të thuan se cilët kanë qenë prioritetet e tyre, subjekteve politike të tyre, për faktin që unë sekretar parlamenti formalisht nuk kam të drejtë të ndërhyj në tekstin, në pjesën materiale të propozim ligjit. Sepse, atëherë do të duhet të marrë anë për një nën qëndrim apo për tjetër qëndrim. Sekretari i parlamenti, mbi bazë funksionit tim, unë duhet të jem neutral mbi propozimet që i kanë deputetet. As i deputet, pjesëtar i një grupi parlamentar, normal që votoj konform asaj që ka është përcaktimi programor i subjektit të cilit i takoj. To janë çështje që janë të rregullume. Unë e kuptoj që qytetarët nuk kanë nevojë të dinë këto rregulla, por për këtë janë edhe këto emisione për të sqaruar këto dilema që opozita dhe dikush tjetër mund t'i ngrejnë në publik edhe të bëjnë huti para te se çka është puna e parlamentit. Do t'i tarat kur jemi edhe këtu, pse këto dyshime për pazarlëqit e mundshme politike mes LSDM-s dhe BDI-s? Më intereson konkretisht një fakt se a kanë qenë të informuar së paku koordinatorët e partive opozitare për punën të themi të javës së fundit të parlamentit? Jo veç për punën. Pse ta shtiren se diçka ka ndodhur befasi? Jo veç për punën e javës së fundit. Koordinatorët e grupeve parlamentare që në moment gjithsisht kohëve të fundit nga ndarja e 8 deputetëve nga VMR-ja, si grupe parlamentare kanë funksionuar 4. LSDM, BDI, VMR-o dhe përmane dhe deputetët e panvarut VMR-os që u përjashtu nga partia dhe formu në grup të ri parlamentar. Dhe gjithë deputetët tjerë që nuk kanë pas grupe parlamentare, dhe me thotë që kanë qenë më pak se 5 deputet dhe parti që i kanë përfaqësu, gjithë një, jo vetëm javës fundit, pre fillimit mandatit tim, deri në fund mandatit tim, të gjithë koordinatorët kanë qenë të ftuar në koordinimet e rregullta, si dhe përfaqësues partive politike që kanë më pak se 5 deputet. Për atë arsye kanë qenë ftuar përfaqësuesi Besës, i Aleancës, i PDSH-s, i Alternativës, janë ftu deputetët e panvarur që kanë qenë nga një deputet, Pancho Minov, në koordinime, që të jenë të informuar për rjedhën e punëve për se cilën seancë. Ju e dini që koordinatori i VMRO dhe PMNS në koordinimet e rregullta për arsye politike nuk merrte pjesë, por mbas atij koordinimi gjithnjë ka pas koordinim veçmës edhe me ata që i kam informu për ecurin, për projekcionin e rrjedhës së seancës dhe kam marrë mendimet e tyre për cilat pika trendit ditës kanë vreqet mundshme në qfar kahje dhe të shkon që të kemi një pasqyrë të rrjedhës dhe të mundësis që të kemi mundësi të vlerësojmë se kur mundemi të mbarojmë me seancën për kacë. Kështu që nuk kam mungu komunikimi im me askendë. Ta janë shështi tash para zgjedhore ku çdo kush
dëshiron të bën pozicione paraprake për fushatën para zgjedhjeve. Zotitarët, kur jemi edhe te seanca e fundit, unë nuk do të them teori konspirative, por ndoshta do të kërkoj kërcënimet konspirative që po flet gjithnjë opozita se si ishte fati apo si lindi ideja apo iniciativa që përmes edhe opinioni priste që të votohet vetëm ligji për prokurorin publike, ku dihet se aty kaluan edhe 4-5 ligje, ku bëhet fjalë për ndryshimin e emrit të armatës, ligji për audio vizualitet. Atë ditë janë mbajt 4 seancë. Njëna seancë ishte për të votu ligjin për prokurorin dhe ligjin për këshillin prokurorëve. Seancë e thirur me 10 shkurt dhe u përmbyll me 16 shkurt me votimin e dy ligjeve që i përmenda, si dy pikat vetme të rendi ditës të asaj seance, nëse nuk gabojmë ishte seance 135. Atë dit, është thirë seanca gjithësisht, paraprakisht, ishtë mbajt vazhdimi i seancës së 123 në cilën një nga pikat e rendi ditës ishte ligji për mbrojtje, që në esencë nuk ishte parakusht për antarësim në NATO, për është i pëlqyeshëm, i dëshirueshëm të miratohet që në momentin që bëhemi antare plotfuqishme e NATO-s të mund të shfrytëzojnë instrumentet e NATO-s mbi përcaktimet dhe procedurat e vendimarrjes në NATO për rast nevoje që të mund të intervenohet dhe ato vendime kanë qenë që mes tjerash kompetencët e parlamentit që kanë qenë deri më tani i transferohen qeveris, sepse mbi sistemin e vendimarrjes në NATO, qeverit janë ata që marrin vendime për pjesëmarrje në misione të caktuara ose që marrin vendim për thirrje për zbatim të nënit pesë të marrëveshjes së Washingtonit për të shfrytzuar instrumentin e mbrojtjes kolektive. Dhe këto janë aspektet e nevojës për cilën ne e kemi bë. Kur është bë debati për ligjin për mbrojtje, për atë ligj ka fol vetëm një deputet i opozitës. Opozita ishte mbrenda, ishte Ilija Dimovski ai që foli për ligjin, që arsyetoi pse ata nuk e mbështesin ligjin. Ligji kishte nevojë për 2/3. Kur veç kishim siguruar 2/3 për ligjin për prokurori, unë e kam vazhduar mbi bazë kompetencave të mia. Në çdo moment mund të vazhdoj seancën që mendoj se ka nevojë për të konvoku. Mbas asaj seance e vazhdoj seancën e 123 për të votuar ligjin për mbrojtje dhe vazhdoj me seancën për shpërbërje të parlamentit deri në fazën e paraqitjes për diskutim. Kur u paraqitën deputetët për diskutim, ajo për mu është udhërfyes sa ko dëm duhet të hargjoj për atë seancë që të di a do të mbaron debati apo nuk do të mbaron debati. A do të duhet në fund ditës unë të ndërpres debati dhe të kaloj në votim apo do të ketë ko që gjitha të që janë paraqitë si folës të munden të flasin të përmbyllet diskutimi dhe të shkohet në votim. Nga ana tjetër, kishte edhe një seancë për të cilën dhe në të cilën ishin një grup ligjish për të cilën kishin shprehur interes grupet parlamentare duke u thirrë në interes qytetarëve, në interes të institucioneve, siç ishte për shembull ligji për lëvizjen e dokumentave në gjyqësor, ligji për shërbimet audiovizuale mediatike, ligji për inspektoratin e gjuhëve dhe ligji për ndryshim dhe plotësim të ligjit për qasje në informata me karakter publik, gjithsesi ose të për ruajtje të dhënave personale, mendoj që dhënave personale dhe grupet parlamentare përmes deputetëve, gjithsesi përmes koordinatorëve me shkres kanë kërkuar prej me që ta vazhdojë edhe atë seancë, sipas rregullores. Në momentin që 20 deputet kërkojnë konvokohet seancë e re, ose të vazhdohet një seancë tjetër, unë si mbas regulores jam i obligum të respektoj kërkesën e deputetëve. Mbi atë bazë, kam ndërpre punimet e seancës për shpërbërje, kam kalu në atë seancë, kam përmbyll pikat që kanë shpre kërkesë deputetët, e kam mbyll atë seancë, jam këthy seancës shpërbërjes dhe me këte mbyllet dita e 16 shkurtit dhe jemi në para përgatitje për fushatët
Dhe të talat, si që kuptova, se me iniciativë të grupeve parlamentare shumit, VMRO, DPMNE dhe LSDM-s me siguri. Edhe të bashkimit demokratik për të grimë si grupe parlamentare. Pra ndetën... Sa ta jam në heshtje dhe gjitha akuza drejtojnë nga Talat Gjaferi se ka fërë disa... Ma lehtë me akuzu atë parin, sepse ajtë duhet mbrojt, ato është ashtë do dalin në bëj fushatë. Që që s'ka problem, unë jam Nesir... në regull me punën time, kështu që kush do që ka dëshirë me verifiku këto, është i mirë se ardhën, dokumentet janë publike, janë shpallur edhe në faqen e parlamentit, në keni parasysh që parlamenti është transparent, s'paku barë në këtë mandat, nëse për diçka njëhet parlamenti, njëhet për transparentën, për qëndrueshmërinë, për punën, për aktivitetet, në gjitha fushat e saj. Zoti Talat, miratimi i këtyre ligjeve në veçantë të prokurorisë publike dhe ndrimi i emrit të armatës apo ligji për mbrojtje u përshëndet shumë shpejt nga Brukseli zyrtar dhe Washingtoni, në veçantë ishte edhe deklarata gjatë së sot me ambasadorit të BE-s në Maqedoni Samuel Zhbogar, i cili thotë se miratimi kësaj pako tregon përcaktimin e vendit drejt antarësimeve në BE dhe në NATO. Po, këtu në shoh paradoksin se kur neve në zgjatë dorën, themi faktorin ndërkombëtar, bashkësia ndërkombëtare, kur në mbështesin në këto aspirata, dhe paradoksi ndodhë si pas me këtu se në vend kemi kritika dhe gjithni kritika dhe akuza. Po, shumë, fakt është që faktorin ndërkombëtar ka kohë që preferon, sugjeron, të miratohet pako e ligjeve të përmendë, për faktin që dhe kontribuoj në vendimin e radhës të Komisionit Evropian që duhet të mbahet në mars, dhe nga aty duhet të rezulton referimi, preferenca për hapje të datës së negociatave. Nëse gjithë miqt të udhëzojnë, të preferojnë, të sugjerojnë, që ajo pako duhet të miratohet për të mirën e vendit, për të mirën e qytetarëve. Unë nuk e kuptoj ngulfatjen në guacat e partive politike në vete, që për të pa paraprakisht interesin ngusht partijak, kundrejt ati që ka është interesi pak më i gjërë, që është ja interesit shtetit dhe për mes nësaj interesit të qytetarëve në përgjithësi. Dhe për këtë arsye mendoj që ne kemi bë punën e duhur, dhe kemi marrë çdo argument Komisionit Evropian, në veçanti Këshillit të Unionit Evropian, i cili e bie vendimin përfundimtar, që në samitin e Zagrebit të mundet edhe një herë mos jap datë për hapjet negociat. Në këtë formë ne kemi marrë. Ju e përmendët deklaratën e ambasadorit të Unionit Evropian. Ditës së gjeshme ka qenë deklarata e ambasadorit Shteteve Bashkuara në Shkup, e cila në mënyrë taksative i numëran gjitha këto ligje. Ju numru të gjitha ligje për këtë mandat, për skaja saj që ka të bënë me marrëdhënien ndërkombëtare dhe me statusin e vendit kundrejt institucioneve ndërkombëtare. Në vend janë miratuar edhe shumë ligje që ka të bënë me raportet mbrend. Ligji i gjuhës ka shku gati 8 muaj debat. Një vjet është prit për shpalljen e tij. U bën ndryshimet kushtetuese. U bë ratifikimi i marrëveshjeve për fëmijësi të mirë me Bullgarinë, marrëveshje Prespës me Greqinë, e sër grupi ligjeve për reforma në sistemin e mbrojtjes së sigurisë, i tërë sistemi dhe më thërë ka ndryshu për asaj që ka ishte para prakishtë. Më thërë janë është një mori e ligjeve që ka miratu parlamentin këtë periudhë trevjeqare. Ju e përmendet se kam betë edhe një numër i konsideru shumë i ligjeve që nuk janë trajtu. Normale në dy muajt e fundit në veçantim basë qeverisë teknikë, një fluks i propozim ligjeve që vinin nga qeveria dhe nga deputetët, është e pa mundur në atë numër të ditëve të punës, të mundeni ti shqirtoni gjithë ato propozim ligje. Ju e keni parasysh ka pas seanca me 125 pika, me 170 pika. Ligje që janë në procedurë të regullt, normal, që edhe si kur të këshin kalu në leximin e parë, nuk do të kishte afat për të kaluar leximin e dytë dhe do ishte e pa kuptim të ne të humbim kohë në ato ligje vetëm për të kaluar
procedura e parë, për dalë për thënë dikush se ja ne kemi propozuar ligjin, ka kaluar faza e parë, mirë po koha na mungon. Kemi dhënë prioritet atyre ligjeve që kanë qenë procedurë shkurtume, që kanë qenë lexim ditë, domethënë fazën e fundit të trajtimit, gjithsesi të diskutimit dhe normal vendimeve për emrim të antarëve të institucioneve për kacë në pikat e para dhe ratifikimeve që kemi pas në parlament si prioritet për të mund në këtë periudhë të përmbyllet afati. Të janë çështjet procedurave, shtash unë e kuptoj që do dalë deputetët dhe thonë unë kam propozuar ligjin, por kryetari i parlamentit nuk më ka vënë në seancë ligjin. Ligjet janë në seancë. Gjithë ato ligjet që deri në seancën e fundit i kanë plotësuar kushtet për të qenë në seancë, janë vënë në renditje. Ata që nuk kanë mund të arrijnë, nuk kanë mund të arrijnë, janë çështje kohe, unë nuk kam ditë rezervë për t'i dhënë dikujt për të arritur qëllimet. Ka një grup ligjesh që janë vënë për shembull në parlament, që nesër janë debat diskutimin fushat para zgjedhore. Zoti Italia, tani kur numëruat në mënyrë taksative punën, miratimin e ligjeve, do të isha ndalur këtu dhe lexova në disa portalve se thuhet se kur bëhet vlerësimi i kësaj përbërjes, së tash po merren me vlerësimin e përbërjes së fundit të parlamentit, thonë se nëse arritet ndonjë notë pozitive, ka të bëjë me miratimin e ligjeve që kanë të bëjnë me në thojza politikën e jashtme dhe shumë më pak kanë qenë në prioritet e ligjeve që kanë të bëjnë për mbrenda. A mban një konstatim mund të ndahet? Unë mendoj që nuk mban. Gjithçka është në lidhje njëra me tjetrën. Nuk mban kjo, nuk mban kjo për faktin që i gjithë opinioni ka qenë i drejtuar rreth pakut së ligjeve që kanë të bëjnë me marrëdhëniet e jashtme. Edhe çdo informat ka dalë për ato ligje. Nuk ka lidhje ai konstatim, më thënë nuk mban, kushdo që do të merret me atë punë analitike, është i lirë që përmes institutit parlamentar, që është njësi e veçantë organizative e parlamentit, që merret me aspektet hulumtuese të punës dhe jep shërbime edhe për ata që kanë interes nga jashtë të njoftohen me fluksin, me përmbajtjen, me cilësinë e punës së parlamentit, mund t'i lipin ato dhëna, janë publike, nuk ka asgjë të fshehtë për pos dokumenteve që kanë erë si të klasifikume nga institucionet tjera, janë miratu dhe kanë shku në institucion rruhën. Pa ato janë në numër minor, nuk ka bëhet fjalë në fillim për marrëveshjet, për ratifikim, në momentin që ato janë ratifikuar në parlament, janë deklasifikuar, do të thonë, edhe ato materiale janë deklasifikuar, nuk ka materiale të klasifikuar në parlament që nuk ka qasje kushdo që të bën atë hulumtim. Mu vjen keq që vlerësimet bëhen vetëm mbi bazë të asaj çka deklarojnë subjektet politike, mbi bazë të asaj çka ata mendojnë se në moment është interesi i tyre, në çfarë kahje të japin drejtim analizës që e bëjnë. Prandaj tham, gjithë ata që kanë interes për punë analitike, shkencore, profesionale, leti drejtohen parlamentit. Unë jam kryetar parlamentit deri në zgjedhjen e kryetarit të radhës. Do t'i kenë në dispozicion gjitha dokumentet që mendojnë se ju shërben për një pjesë të tillë të analizave që i bëjnë. Zoti Tanat, filluat, morët postin dhe filluat punët me 27 prill, një ditë ta themi edhe tragjike për punët e kuvendit të Maqedonisë, duke patur gjithni parasysh në gjarja që ndodhi atë ditë, por nuk mund të anashkalon edhe ndoshta edhe incidentet gjatë punave në varsish nga seanca, këtu mund të përmendi edhe me Nikola Gruevskin, kur doli në foltore, edhe sigurimin e korumit për punë, edhe them, sjelljen e në thojdat të deputetëve të opozitës. A mund nga ky këndvështrim, nga tani më pas si kemi një parlament të shpëndar, të jepni se si i kaluat gjitha këto situata? Ishte vështirë? Pashërisht tash punë të lehtë nuk ka. Unë nga momenti që më është thënë që do të jem kandidati i shumicës për kryetar parlamenti, kum pyet veten, a jam unë në gjendje dhe i gatshëm që të marr atë përgjegjësi dhe të kryja atë detyrë. Kur kam vlerësu që jam në gjendje të pranoj përgjegjësi dhe të kryja atë përgjegjësi, atëherë e kanë ditë edhe propozuesit që
nuk do të kenë mundësi që të ndryshojnë në atë çka janë kompetencat e mia. Nga deklarata e parë mas votimit, në ato rrethana që është votu zgjedhja ime, unë kam thënë që mes tjerash, nuk do të lejoj që kjo institucion të uzurpohet nga askush. Do të jetë institucion i hapur, funksion qytetarëve. Me punë, mendoj që ja kam arrit. Për faktin që në fillim, tendencave për sjellje jashtë asaj që janë normat me rregullore, i kam te kalu që me sinjalin e parë që i kam dhënë deputetit në fjalë, me mundësin që po se dëshirojnë edhe në atë formë mund të sigurohet mbarvajtja e punës parlamentit, mu vjen mirë që në instancë të fundit, edhe opozita, duke u bazu në gjithë ngjarjet e 27 prillit, ka reflektu në atë aspekt, pa morë parasysh veprimet individuale si që i përmendët. Unë kam qeni para pregaditun psikikisht spari, për momentet mundshme të tila, duke vlerësu se cilët janë qëllimet e mija dhe të parlamentit, dhe në çfarë kahje duhet unë të veproj dhe të punoj, por njëkohësisht duke vlerësu edhe qëllimet e mundshme të dikujt që mund të bënë një veprim siç e ka bë, siç e përmendet Nikola Gruevski. Për atë arsye, ka qenë edhe sjellja ime e tillë, që nuk kom reagu përderisa nuk kom mbaru atë çka ka qenë qëllimi i punës time, miratimi i ligjit për gjuhët, kur kom mbaru atë pikë, atëherë jam drejtuar me u marrë me to. Por, mendoj që pas asaj gjithë e kanë kuptuar se deri ku mund shkojnë punët dhe prej aty e këndej stabilizohet puna e seancave plenare, stabilizohet marrëdhënia ose bashkëpunimi shumicë opozit me cilën kam menaxhuar unë. Kjo nuk është herë e parë që tham, që në fillim e kam thënë, më tepër kohë harxhoj me opozitën se sa me shumicën, për faktin që shumica është e obliguar të jetë në punë parlament, që të siguron realizimin e programeve dhe projekteve që i zbaton përmes qeverisë dhe përmes punës së parlamentit, me opozitën është dashur me menaxhu që me siguru opozita të jetë bashkërënditëse, pjesëmarrëse në punën e parlamentit, për faktin që ajo jep fotografi të duhur para institucioneve ndërkombëtare në mbikëqyrjen apo në monitoringun e të cilëve kemi qenë, mbi bazë të asaj që ata kanë pasur për obligim nga afër të përcjellin punën çdo institucioni dhe fund vit për çdo vit kanë bërë raport progreset për pregaditjet vendit për aderim në Unionin Evropian dhe vlerësimi i fundit për punën e parlamentit është në superlativ, sepse parlamenti ka siguruar që të jetë funksional, ka siguruar që të mund të ketë komunikim dhe bashkëpunim. Ne kemi prunë një sër ligjesh bashkarisht me opozitën. Shumëtat janë seancat ku ka mungu korumi, ka nërë të opozitës e ka mbo. Këto janë aspektet pozitive që unë nuk duhet t'i neglizhoj, nuk është korekte nëse nuk i them, edhe pra të arsye i përmes, edhe duke reziku se dikush të mund t'i përdore nesër që ja edhe vetë këmë thanë që këmë bashkëpunu me opozitën pa t'i trajton në konotacion tjetër. Janë çështje për cilën unë kam siguruar funksionim të institucionit. Normal që ai funksionim do të sigurohet me komunikim. Ne kemi pranuar një sër ligjesh në interes të administratës, përgjithësisht në shtet. Kemi pranuar ligj veçantë për administratën në parlament, punë që është pranuar me konsenzus të plot të gjitha subjekteve politike që kanë qenë prezent në parlament, pa përjashtuar asnjënin. Mirë, për atë punë është dashur një vjet njerë konsultime, përpilime draftesh, modalitetesh. Në fund, kemi shku në dy takime për bashkëta, ku kemi vendos kalendarin e veprimit të punës dhe kalendarin e miratimit të ligjit. Kështu që parlamentin nuk i ka veç të pikat zeza që dikush sot i nxjerr veç si segmente edhe i plason në konotacion negativ. Parlamenti ka mira pika të ndritura për cilat duhet folet pak më shumë se sa që flitet. Zoti Italia, sa jeni i kënaqur me bashkëpunimin me deputetët e listës së Demos?
Unë kam, kam pas bashkëpunim me gjithë deputetët, pa përjashtim, pa marrë parasysh aspektet personale, individuale, ne s'pari jemi njerës atje, dhe normal çdo kush ka tërsin mentale të vetën, çdo kush e ka një qast të keq moment, pa ato janë punë normale në raportet, në aspekt institucional, nuk ka dileme për bashkëpunim. Ose i përket partive opozitare shqiptare, ka qenë diçka më ndryshe se përbërjet tjera, gjithnjë duke patur parasysh se kryetari i parlamentit është shqiptar? Mendoj që raporti mes partive politike shqiptare në parlament këtë përbërje është shumë, më shumë ndryshe në kontekst pozitiv nga raportet që kanë qenë në përbërjet paraprake parlamentare dhe grupeve parlamentare. Një mund të logaritmë që ka pas mandate që ne nuk kemi komuniku me zveti, nuk kemi përshëndet me zveti, që nuk ka qenë rast në këtë mandat. Çdo kush me çdo kënd ka komuniku, çdo kush me çdo kënd ka bashkëpunu, çdo kush çdo kënd e ka respektu në qëndrimet e ndryshme që ka, sepse ato buren nga përcaktimet programore, politike, ideore të subjekteve cilve u takojnë. Por në relacion njerëzor, ndërnjerëzor, kolegial, intelektual, ky mandat dallon pozitivisht në relacion të subjekteve politike njëri me tjetrin. Zoti Tanat, paraforsisht përmendet me një numër në opinion se dikun mes 150-200 ligjeve kanë mbetur pa miratuar nga kjo përbërje parlamentare. Nuk më intereson aq numri në i ligje, po sa ju personalisht jeni i kënaqur nga cilësia e ligjeve të miratuara? Po unë thash që në pjesë materiale nuk mund të ndërhyj dhe të vlerësoj për shkak se sekretar parlamenti nuk jap vlerësim për ligje. Ka komisione përkatëse që bëjnë vlerësimin e ligjeve dhe komisionet kanë punu. Komisionet për ato ligje që kanë dha vlerësim pozitiv, kanë shku në procedurë më teshme, për ligjet që është dhënë vlerësimi se nuk i plotësojnë kushtet për të shku në lexim të më të tjeshme ose në procedurë të më të tjeshme, janë tërhekë dhe kanë mbetë sipas procedurave ashtu siç është rregulluar. Ditës së djeshme në konferencën për shtypje pa ta thirrë më njëherë mbas së shpërbërjes së parlamentit, u parashtru kjo pyetje prej gazetarëve, u vërtetu prej shërbimeve me numrin diku 150 ligje të pa miratuara, pa mbaru procedurat në... Deri në fund. Deri në fund, për faktin që ka një sër ligje që ka, janë dorëzu në procedurë të rregull. Procedurat janë që duhet kalon debati për çdo ligj në procedurë të rregull, për lezim parë, për të konstatu nevoja për miratim të ligjit. Ai ligj i kthehet komisionit, komisioni duhet në fatë për 7 ditëve ta shqirton në lezim 2, në atë fasë parashtrojnë amendamentet prej deputetëve. Nëse pranohen amendamentet, bëhet propozim ligji plotësuar, i cili në fat prej 5 ditëve që mbaron komisioni duhet të kthehet plenumit, më tha parlamentit, të shqirtohet në parlament. Në këtë situatë deputetët kanë të drejtë në propozimin e plotësuar në ato pjesë që janë ndryshuar parashtrojnë amendament. Më thonë nuk ka pas shans një pjesë e ligjeve që edhe të vinë. Mu për faktin e fluksit ligjeve që kanë erë në një kohë të shkurt, sepse në procedurë të regullt, ligji minimum 10 ditë duhet të flenë, nëse mund të ashtu të themë, të qëndronë në parlament, që në ato 10 ditë të shqirtojnë deputetët, kënë kohë të shqirtojnë nevoje në miratimit ati ligji, jo më gjatë se 20 ditë duhet të hynë në procedurë në seancë plenare, a për këto të themi 30 e sa ditë pune që i kemi pas nga qeveria teknike e këndej, unë besoj që afati kohore ka të qarë çdo kush në situata të rëndomta, të rregullta, prej hyrjes së ligjit në parlament dhe shpërndarjes të deputet, deri në votimin përfundimtar, si mbas afateve në regullore, i duhen 2 muaj ditë. Dhe ju shtash logaritmi, a kanë mund ato ligje të vinë në afatin për 2 muaj ditëve që gjithë të përmbyllet. Kjo që vështirë është aspekt procedural,
Koha është e mbyllur me faktin që shkohet në zgjedhje, për qeverisë teknike, koha është e mbyllur me 16-in, është e fati fundi kur duhet të shpërbëhet parlamenti nëse dëshirojnë të mbajë zgjedhjet me 12 prill. Këto janë sende për cilët nuk kanë një uri për procedurat, për veç të 150 ligje dhe s'kanë kalu, pa të nuk mund kalojnë se kanë hyrë parlamentet dhe me shku me i votu, hajde se duhet me i votu. Ka procedurat dhe me erderit e votim. Zoti Talat, në kuadrë të debatit të sonë të më fola, për shumë akuzat që ju drejtojnë nga opozita Macedonase, nuk do të kësha dasht të anashkaloj edhe me një dy vlerësime nga opozita shqiptare drejtuar jush. Thotë se opozita shqiptare ka vlerësuar se parlamenti ashtu siç e filloi edhe e përfundoi këtë përbërje parlamentare duke mbaruar me sharri ulurima zënka e konspiracione. Po kjo pjesa tjetër thotë shkon edhe më tej në një vlerësim opozita ku thotë se çdo gjë e mirë shka u bon nga kjo përbërje parlamentare, të gjitha meritat po i shkruen një partije shqiptare me fjalin e njohur u bë, u tha, u bë. Nuk është ka i përshkruen dhe jemi në parlament, nëse i referohet a e fjali, fjalimi tim të fundit për mbyllës para shpërbërjes, besoj që çdo kush e ka të qartë, se prej tre viteve, unë jam edhe deputeti Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe si deputet nuk kam marrë fjalë në foltore. Normal që më takonte të drejtohem edhe subjektit, për edhe votuesve të mi, s'do mend që ne brenda vete se kemi fjalin, thanjen, që atë që kemi thë, edhe e kemi bë. Për faktin që para i bëjmë punë, mësë dhe themi që e bë. Opozita shkon më te dhe thot, u tha, po su bë. Ligji për shtetësin e RMV-s, ligji për ambientin njësor, strategia nacionale për parandalim të korupcionit, ligji për parandalim të dhunës në terenet sportive, ligji për lojrat e fatit, ligji për ndryshimin e librave shkollor, e tjere, të mos të numroj. Jo, unë do t'i numroj gjithë për prej të parës që e fillove, ligji për shtetësi, ka arkiv, është lishu një ditë para se të konvokoj seancën në të cilin është qirtu kodi zgjedhor, sepse vetëm në atë seancë mund është të vendohet pika, është lishun procedurë të regullt, dhe ishte pjesë e seancës. Për fatin që ishte dita e shpërbërjes parlamentit, u mund është të hapi debatin për leximin e parë, formalisht, që adresoj komisionit i cili edhe nuk dhe konvokohet sepse pason të seanca për shpërbarje. Ashtë një shumë procedur të regull. Në shkryues janë dy deputet. Një i LSDM-s, një i BES. Nëse kam pas qëllim real që ai liq të kaluë, pse nuk e lishun në procedur të shkurtuar? Që në atë rast, do të shkonte në sistemi politik si që shkoj ligji për kodin zgjedhor, për implementim të vërejtjeve të opse o dihrit dhe nivelizimin e dy zonave zgjedhore 6 dhe 5. Njëtën seansë të komisionit do të ishte dhe ki ligjë, dhe njësoj sikur që kaloj ligji për kodin zgjedhor, procedurë të këshkurtuar dhe të këshkaluar dhe ki ligjë. Ka një pjesë ligjeve që me amendamente janë bloku në komision. Se nuk është punë, pse si ku më kalu unë. Unë e kom qarë gjithë qka dhe përdoret në fushat. Por, supozoj që gjithë ata që dhe i përdorin të sen në fushat, duhet logarisin se faktet, argumentet janë aty. A para fakteve heshtin gjithë. Kështu që dhe kemi mundësi të i verifikojmë. Mu vjen keshë se unë, kur vinë këto emisione, nuk lusë dhe nuk kërkoj që para prakisht i kem pyetje që dhe mi parashtroni që mund vi i pregaditur për mënyrë taksative dhe me qështje, me argumente konkrete. Kështu që, këto tema që janë hap, unë për çdo ditë jam punë, pa marë parasysh që është përbë parlamenti, sepse në aspekt administrativ parlamenti punon, unë jam në shkru si gjithë shkajnë parlament dhe kom obligim që t'jem vend pune, kështu që kush do që do
me erdhë me i verifiku këto që flasim me sonte, që nesër në ora 9, le të vim vëllai në parlament, unë aty jam që në ora 9, si ku me erdhë çdo ditë në punë. Dhe bashkëbisedojmë atje me argumente, mirë pa ato argumente do të jenë. Do të thotë, sa është e vërtetë që thon edhe kjo përbërje është kampione sa i përket miratimit të ligjit me procedurë të shkurtuar. Shi, nëse merrni në aspekt periodik, ka periudha që realisht ka numër të shtum të procedurave shkurtuame, por nëse e merrni gjithë vitin si periudhë, mendoj që nuk e kalojmë 20% e ligjeve. Unë them shumë është. Mirë, kjo çështje është çështje e të drejtës së propozuesit të ligjit. Të ligjit. Unë nuk mund ta detyroj deputetin ose qeverinë lëshoj ligjin me procedurë të rregullt ose lëshoj ligjin me procedurë shkurtuame. Pra te, për procedurën e shkurtuame, është e drejta e propozuesit dhe procedura e shkurtuame është vendim i seancës plenare, do të thotë i shumicës së deputetëve. Dhe nëse shumica e deputetëve votojnë që ligji të shkuen në procedurë shkurtume, unë s'këm rrugdalje tjetër për posë se atë ligjë të adresoj komisioneve për kacë. Unë besoj që nga të shumëtët e seancave imbani mend thanjet që jënë oficial në skenar të seancës. Pasi që parlamenti vendosi që ligji të shkon me procedurë të shkurtuar. Lusë komisionin për katës dhe Komisioni Ligjvënës, të më informojnë për datën kur dhe të konvokojnë seancat e tyre, që të mundem deputetet të informojnë për afatin për dërzim amendamenteve. Dhe këtu mbaron kompetenca ime. Kryetarët e komisioneve kanë obligim në afat duhur të thirin seancat, t'i kthejnë ligjet, dhe në njëtën seancë shqirtohet leximi i dytë dhe i tretë eventualisht. Në thë këto janë procedurat që besoj nuk ka nevoj qytetarët me i martëtu. Shpesh herë është përmendur edhe keq përdorimi në thojza i flamurit të bëjes në propozim ligjet. A mund të jepni një sqarim se cili ka qenë kushti që para një ligjit të vetë flamuri i bëjes që do të ketë prioritet në miratim? Shi, kjo temë më tepër është diskutuar në kontekst të ligjit për gjuhët. Aty ka fillu kontestimi i kësaj teme. Nëse faktori ndërkombëtar sugjeronte që për çështjet e stabilitetit brendshëm. Është mirë që ligji për gjuhët të miratohet dhe se ajo dhe kontribuon në vlerësimin e raporteve brenda në kontekst të asaj që ka janë pritshmërit nga Unioni Evropian. Flamurin Evropian, i vetëm institucion që ka të drejtë të përdor, është qeveria. Nuk mundet institucion tjetër, nuk mundet deputetin propozim të vë flamurin Evropian. Ligji vin tek unë. Në aspekt formal, e ka gjitha elementet. Dhe ai ligj i adresohet për aspektet materiale të brendisë ligjit, i adresohet ekipit të ekspertëve brenda që janë në parlament në administratë, që është qirtën dhe gjitha fushat e trajtimit, miratimit ligjit. Dhe ato mbi atë bazë, preferojnë kryetarit parlamentit që ki ligjë duhet shkonë në këtë komision, në këtë komision, ose në këtë komision. Nuk janë çështje që është ullë Talat Xhaferi atje dhe kokë vete për thotë, unë e presë shku e këtu, ose këtu. Të janë çështje funksionale që gjithë ne brenda i respektojmë, pa ato nuk duke njashtë. Nuk duke njashtë. Nga jashtë nuk mund të i shefët, ose janë çështje administrative, profesionale të shërbimeve që pregadisin seancat. Dhe normal që në debat, deputeti duket para kamere, dhe para kamere është i lirë të flase çka të duhet, se nuk mund me ndërprej kërkush çka do flasë ajë dhe si do kjetë qasjen për trajtim një propozim ligji. Dhe normal, mbi atë bazë diskutimit, krijohet percepcioni se këtu çka ndodhën, si ndodhën, pse ndodhën. Se të gjelat kjo përbërje do të kujtohet edhe për miratimin e ligjit të shumë pritur ligjit për gjuhëve. Së i cili edhe dita ditës edhe gjatë ditës sot me kontestohet nga varësisht nga cili tabor jepet vlerësimi. Ju personalisht, sa jeni të kënaqur dhe a vlerësoni se është bërë maksimumi gjatë miratimit të këtij ligji? Shqipëri, ligjet nuk mund t'i trajtoni në kontekstin e është bërë maksimumi, nuk është bërë maksimumi, sepse janë ligje
ligjet zbatohen mbi bazë të rrethanave që ekzistojnë. Janë sot të rrethana, nesër mund të ndryshojnë rrethana, tjera linja etj. Nuk do të thonë që nuk do të preken ligjet, nuk do të. Në moment ligji i plotson gjitha pritshmëritë optimale të gjithë të implikuarve që kanë të bëjnë me atë ligj. Është obligim i institucioneve të zbatojnë ligjet, zaten. Edhe pretendimi ynë për të hyrë në Unionin Evropian. Preferencat nga atje janë që ligjet që miratohen janë të mira, por nuk i zbatojnë në praktikë. Kështu që ne që duam me siguri me metodologjinë e re do të ne që duam me shku në Evropë, ne që duam me shku në Evropë, një ditë e para duhet me kuptu që pa marrë parasysh perceptimeve që i kemi për ligjet pro ose kundër, përderisa është miratuar ligji do duhet zbatohet ashtu si është i miratuar. Mas andej, nëse vlerësohet që diku ka pengesa reale për zbatim, për funksionim, për përdorim, ka përbërje parlamentare që di shofre atë punë, do hyje, do sqaruhet, do qartësohet, që ke ligje me 15-20 ndryshime plotësime që janë bë. Pse? Kanë bërë një ndryshim, kanë shku në zbatim, kanë hasën problem, në pengesa praktike. Janë këthy, kanë vlerësu se duhet bëhet edhe një ndryshim për të plotësu atë penges, për të te i kalu atë penges. Për të janë procedurat e, dhe kompetencët e parlamentit. Parlamentit nuk shkon në lavrë me lavru që atë pun ka, me shtirtu ligjet, me pa ligjet, ku janë pengesat. Qeveria ku i ka problemet në zbatim, ajo ka përgjegjësi në ekzekutivit, pa atje ku ekzekutivi ka problem praktik në teren, duhet me e pa që me lista rregullohet, i rregullohet çështjet. Ajo është çështje materie e gjallë. Parlamenti nuk i prun këto ligje dhe themi i mbaruam ne në këtë mandat gjithë obligimet e ligjeve, edhe s'na duhet parlamenti më, do shkojmë dorim të shtëpia. Parlamenti është institucion që në kontinuitet merret me çështjen e miratimit të ligjeve dhe akteve të tjera në përgjithësi, se nuk janë vetëm ligjet që i miratojnë parlamentin. Zoti Italas, sa keni qenë i kënaqur edhe nga bashkëpunimi, them koordinimi i punës së parlamentit me qeverinë? Shishta shumë nga përvoja që e kam edhe si pjestari qeverisë, dhe çështjeve u kumë para pri, dhe më thënë nuk e kumë la që do t'ju fteket apo jo. Ku para pri, ku më përkujtu që për afatet, për obligimet që kanë. Në veçanti, për akte që kanë qenë të ndërlidhura me afatet caktume, për shembull vendimet për pjesëmarrje në misione. Çështja e shpalljes gjendjes së jashtëzakonshme për migrantë, që janë ndërlidhura me vendimet parlamentit. Veçanti në këtë periudhë para shpërbërjes. Gjitha institucionet i ku rikujtu edhe njëherë për afatet. Kanë akte, nuk kanë akte që të munden në formën urgjente të miratohen akte, dhe deri në zgjedhjen e përbërjes së re parlamentare dhe deri në zgjedhjen e qeverisë së re të jenë të mbulume për faktin që nuk do të funksionon parlament. Është përbër, nuk mundesh me mbledhje, sepse në rast të nevoje urgjente, jo për ligjvënje, por për vendime që janë kompetencë e parlamentit, nëse ka nevojë, ato kompetenca sipas kushtetutës i takojnë kryetarit të shtetit derisa nuk zgjidhet përbërja e re e parlamentit. Dhe ajo përbërja e re e parlamentit kur do të vijë në seancën e parë që do të mbahet, nëse ka ndonjë akt të tillë që e ka miratuar kryetari i shtetit, do ta vënë rendite, do të prononcohet për atë vendim. Nëse e përmban atë vendim, do bëhet vendimi i parlamentit. Nëse parlamenti nuk e mbështet atë vendim, anulohet ai vendim sikur nuk ka ekzistuar. Këto janë çështje të rregulluara për faktin që sistemi duhet të jetë i rregulluar për kompetencat. Sikur që është rregulluar në rast të humbjes së ose ndërprerjes mandatit kryetarit të shtetit për çdo arsye para skadimit 5 vjetëve, funksionin e tij do ta kryejë kryetari i parlamentit dhe me kushtetutë është përcaktuar që zgjedhjet për kryetar të ri duhet mbahen në afat 40 ditëve. Dhe kjo është normë e cila e obligon kryetarin e parlamentit që në afat duhet të shpallë zgjedhjet sepse kryetari i parlamentit të shpallë zgjedhjet tek ne. Të janë çështje ndërlidhura edhe janë çështje e baraspeshës së pushteteve në vend, sipas rregullave të demokracisë parlamentare. Andaj jemi demokraci parlamentare. Dhe sistemi i
pushteteve është i balansuar mbi këto kompetenca dhe obligime që kanë barësit e pushtetit. Zoti Talat, në jetën tuaj politike, në angazhimin tuaj aktiv politik, keni qenë pjesë e ekzekutivit si ministri i mbrojtjes, para prakisht zëvendës ministër, tani edhe në pjesën ligjvënëse, kryetar i parlamentit. Do shta është herët, po të bëhet një krasim. Ku të në të Gjaferi Masëmiri e gjithë i vetën? Unë me ndaj që atë vlerësim dhe të bëjnë qytetarët dhe e kanë bëhë qytetarët, e bëjnë për çdo moment, me perceptimin që kanë për punën time. Unë nuk të akon të bëjnë vetë vlerësimin. Jam i kënaqur me punën time që kam bë, se besoj që me përkushtime kam bë. Në rëndësi është që në çdo detyrë sillem profesionalisht, me përgjegjësi, me disiplinë për punë. Unë se kam pas keq në ekzekutiv. Se kam pas keq edhe këtu. Sepse qasja ndaj përgjegjësisë, ndaj obligimeve është e njëjta, me përkushtim. Pse? Thash edhe më parë. Kur më është bë njohja se dhe tjerë unë, kryetari i parlamentit, e kum pyet vetën, jam i gatshëm për të marrë të përgjegjësi apo jo? Do të jetë korrekte nëse nuk e ndjej vetën gatshëm, me thënë, ju falenderit, por shifni dikë tjetër. E njëjta punë edhe me ekzekutivin. Kur më thanë që do jemi propozuar për ministrin e mbrojtjes. Ku pyet vetën, a jam i gatshëm apo nuk jam i gatshëm? Dua të them që unë për vete kam pas liri të veprimit. Në kuptimin e subjektit që i takoj, liderit që e kam. As subjekti, as lideri nuk më janë përzi në punët që kam kry unë në institucionet ku kënë qenë. Por, konform vendimeve, ka pas raport për çdo aktivitet që e kam bërë. Kam njoftuar që jam bërë këtë punë, që subjektit jetë i njoftuar për punët që i bën pjestari ati subjektin e institucionit që drejton. Në këtë drejtim, edhe këtu ku jam, ditë vendim, do të publikohet raporti i mandatit. Para prakisht deputetëve për çdo vit u kam dorëzuar raport për punën time, që deputetët jetë njoftuar me gjitha aktivitetet e mija. Dhe qëta është përgatitur raport mandati, i cili dhe jetë i publikum edhe për publikun për çdo qytetar, dhe të mund dhe të lexon. Pre ditës parë që kam marrë detyrën, deri ditën e fundit që të dorëzoj detyrën, dhe të mund dhe të lexon për çdo ditë që ka punu, sa ka punu, si ka punu kryetari parlamentit. Kjo është përgjigja për atë se si duhet të vlerësojmë. Zoti Talat, kur jemi të vlerësimet, ekipi jon, konkretisht kolegët, gazetarë, gazmente Regjepi dhe Regjep Qamili, kanë realizuar një anketë me qytetarë të rastit, ku ata janë përgjigjur se si kanë përjetuar që i pari i parlamentit të jetë një politikan shqiptar dhe kuptohet se si kanë vlerësuar punën tuaj. Do të kësha lutë Regjin që ta lëshon anketën e realizuar dhe më pas të kthehemi në studion në pjesën përfundimtare të emisionit. Personalisht, mi më ka ardhë, me gjithë se ndoshti nuk janë kri kretë punë, dhe më dhe shka na meritojnë, shka i meritojnë shqiptarë, por si fillim dhe më dhe nësis, pari herë një kryetar parlamenti, jenë mirë, mendoj që duhet me avancu ma shumë përfaqësimin e shqiptarëve. Ashtu do misëm, ja s'di pratëm televizija. Nuk shikoj televizore as lajme, nuk ndjek. Asgjë nuk ka për të gëzuar në këtë vend. Mendoj se duhet gjithçka e rreth ndërtohet. Për vendin duhet mendojnë ata që paguajnë për të menduar për të ardhmen e vendit. Tëra Gjaferi shumë mirë ka vepruar. Mendoj gabimi bëhet, në rregull është krejt, okay. Si e vërshirë votat. Po e kryen punën e vet në mënyrë profesionale. Nëse bëjmë krahasim me ish-kryet parlamentarin, kanë dallime të mëdha. Kishte edhe të mirë si Stojanandovi, Petkovski, por me të kaluarin kanë dallime të mëdha. Unë pes 5 viteve do ta votoja edhe për president nëse kandidohet.
Ja që glasëm vëndësh, presedatel do godinë dhe bide. Shkon mirë muzjet prap të në gjokit. Kush do e në thjesë? Thjesë të më interesojnë. Mirë, mirë ka qenë, po ka mundër edhe ma mirë me do. Nuk është më rëndësi çfarë pozita ka, po është më rëndësi sa është efikas personi që e marrë atë pozita ekzekutue. Disa lëshime për, do shta për Trajko Velenovskin. Disa lëshime ka bërë, por qëto në përgjithësi nuk është i keshë. Nuk ka efekta që ndoshta dhe vota ime, po ndoshta forca të reja duhet të vjetë. Perfekt, perfekt. Do në thotë perfekt që pala tjetër, jo që nuk e ka prit e ka dit që do të vijë dheri të kjo, do në thotë që ato që i ka pas qëllimet, i ka rritë. Edhe ka qëllime edhe më të mëdhoja që do t'i arrinë si të ngelë si krye parlament. Kënë mund t'i kënë këtë pozicionet, mirë për duhet t'jetë angazhimin në nivel, si kur që e ka angazhimin të latë. A është punëtor, i sinqert dhe me dignitet. E meriton t'jetë kryetar shteti, përgjithësi politikan duhet t'i apinësit nga popli, e jo popli nga politikanët. Shqiptarve me vite i mungon pozitët në pozicione shtetërore. Kemi disa pozicione, por ato pse nuk funksionon ajo që duhet jetë, dhe me thonë të barabartë jeni me drejtësinë, jam i pozicion arish shtetërore. Edhe shumë mungesë shumë të mëdha. Për të lat Xhaferin e kënojmë një këngë. E një ditë me revo ditë ngrop, një protest të lat Xhaferi e i pito, pidojnë të top. Me pjamurin o kuqezi, jo për të drejta gjithë shqiptarit. E jetë këshu të la Xhaferi, zogu i manit, prit një trimat në gostivaren të toven shkup kumano, e këti sharit në të didibi, ju ndimojmë, eu edhe kërqove nëse harrojmë. Zoti Talat, jo vetëm që ju vlerësojnë qytetarët, por edhe ju këndojnë. Patir ju të konë të bëjmë vlerësimin. Ne kemi obligimet që ne kanë dha, që ne kanë besu, dhe kjo është raporti institucion gjithësish funksion dhe popull gjithësish qytetarë. Besoj që jemi në atë vijë që janë pritshmëritë për gjithësi dhe gjithë kemi obligim të qëndrojmë në atë vijë. Zoti Talat, dhe krejt në fund të zgjedhjet janë shpallur për 12 prill, a mendon Talat Xhaferi të kandidoj sërish edhe në këtë garë zgjedhore, apo? Si mas sistemit, nuk është çështje e vullnetit individual, çështja e kandidimit, edhe pse kodi zgjedhor parashoh edhe mundësinë e kandidimit individual si pamvarur, unë nuk jam politikan, themi, në kuptimin e statusit që të pretendoj individualisht. Takoj Bashkimin Demokratik për Integrim dhe organet partijake bëjnë gjitha vlerësimet në procedurat e paraprake në kodin zgjedhor me vlerësimet që do të bëhen nëpër organet partijake. Është fjala e fundit e organeve partijake. Zotri Talat, më mbetet vetëm t'ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në panelin e sontëm në Argument. Faleminderit edhe juve për mundësinë. Shkues të nderuar, ndoqët që të debatin me kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, zotin Talat Xhaferi, ku bëm fjalë për aktivitetin, punën të bërat e të pabërat e kësaj përbërje parlamentare. Ju faleminderit për vëmendjen, për kujdesin, natën e mirë.